Qyteti i Durësit ka humë sot një tjetër qytetar të mire të nderuar, që është ndarë nga jeta në moshtë të parakoshme. Bëhet fjalë për Pavlo Jorgonin, një nga personalitetet, intelektualet dhe sportistët më të spikatur të qytetit. Lajmin për ndarin nga jeta të 72 vjeqarit e ka dhenë vet familja Jorgoni. Por, kush ishte Pavlo Jorgoni, që në vitet e para të adolishenses a ju bë pjesë e ekipit të të rinjve të basketbolit të klubit sportiv Lokomotiva? fal pasionit, punës e palodhur, si dhe fal talentit, a i arritit të shkëllqente në këtë sport. Në vitet 1967-1972, vjoj studimet e larta në Universitetin e Tiranës, dhe ga ingjënjëri mekanike, gjatë kësaj periude u pëpjes kryesore e ekipit të basketbolit studenti. Me mbarimin e studimeve, Pavli u këthyve në qytetin e Lindjes, si dhe vjoj të luante me ekipin e lokomotives. Më pas, a i ju dedikua punës si inxinjer në ndërmarin kimike të dursit një kombinim midis inteligjencës së lindur dhe studimeve intensive, bëri që ai të ishte një nga profesionistët më të mirë të fushës. Fillimet e viteve në 10 e gjej në krye të lëvizjes demokratike në qytetin e Durrësit, duke dhën kontributin e tij në krijimin e strukturave vendore. Më pas, a i vazhdoj profesionin e ti si ingjinerë në parkun e autobusve në Durës, si dhe për disa vite, bajti pozicionin e kryetarit të komunës me numër 5 në plash me humbjen e Pavlo Jorgoni, qyteti i Durrësit, humb një nga djemtë të tij më të mirë. Familja Jorgoni njofton se pritjet deri në datën 29 do të zhvillohen pran ambienteve funerale Cerloj në rrugën Anton Naçi, njësia administrative nr. 2 në Durrës. Ekipi i Teuta Basket i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes Jorgoni.